Englike komandat. Kajt kajt pa e kon shumë i mashëm, shumë tepër e kon i mashëm. Shumë, ato e lëshëshëm dhe ato e dirke jashtë, vike e mshek e derës me, apëten me vrina, e që shumë derën e kemëra. E kon, kajt e kanë njoft këtu, kjo rëthin gnena, në qytet e kanë njoft krejt, shumë i, qasaj kohë. Tanaj, aj me kalimin e kohës e dit, ashtë mas nja 2-3 vjetë që ashtu mo jetoj edhe ngorë dhe po getë punë e betonit atina, apëten, se ma shumë në për betane që apo di, që ajo pak nuk e u pa të mërzit shumë, kur kur se ka unë nërmishën e tina, kur ka pëtën këtë, do më thonë, që ashtu është kuaj. E këshia sa theshën? Kur që u knashin, pa edhe të këshit që ke. Edhe të këshit që ke. Që ata të bilem këshit janë sebep. Këshit e parë që këm pas, janë të Malisheves, edhe ata janë sebep që më shkun Malisheve, këm blikin qënë.